Një produkt i medjave, është një produkt i oligarkisë dhe një produkt i lëpirjes shqiptare, sot dhe themi gjëra hapë. I këtyre që i lëpijen që trujnë këto pronat që i kanë vjedhur. Media ka kontribuar për gjithë, do thoja, në që ose dhe ja, ja, Rama, dhe do të themi haptas, është vetëm produkt mediatik. Është një showman dhe është një nobody, së shaskushi. Është njëri që s'ka asnjë bisedë dhe asnjë koncept politike, asnjë koncept politik në këtë vit shumë të rëndësishëm për të hyrë në BE. Nuk ka asnjë koncept politik. Është një karajozë rrugësh estetik, i cili s'ka asnjë koncept. Më thuaj një fjali mua, se këtu po flasim për politik. Shqipëria ka probleme me Kosovën. Pra, ka gjysmë me kombit jashtë. Nesër mund të jetë një konflikt i arshëm me Kosovën. Shqipëria sot ka pjesën më të madhe popullsisë të emigrantëve. Dëgjove në fjalim për këtë ditë? A, për të thënë që pandi urrit në Kalamajt. Për këtë dëgjove ti? Kjo s'është politik. Ky është turpi i atij, sa i ska turp, po dhe ata tjerëve që duhet të rrokasin se servilozën, po është turpi i shoqërisë që rrin dëgjojnë dhe thonë Ram. Rama është fatkeqësi se ky vend ka pasur fatkeqësi. Zotëri, pati edhe disa pati hilaritet në fakt në sallë, përmendët paneli Maikon, do thoja këtu Maikon, Veliajn, pati edhe disa batuta, shumë kush mund ta ketë quajtur edhe si humor të zi. Çfarë ka dashur tregoi Rama, do ishin krejtësisht dashamirëse apo u thellua edhe këtë diçka tjetër? Nuk jam me vetë të flas. Nuk jam me këto revistat gossip që quhen se çfarë dashur thonë. Po se kam juve, po them për gjën time. Ju pyetur po ju them. Nuk më intereson më çbatutet e Ramës. Unë di që Rama ka prodhuar qeveri piratësh. Dhe krye pirati është Rama. Shqipëria sot ka tende, ka vjedhje masive. Sot Shqipëri nuk ka as pushtues, nuk ka as rrezik global fqinjë që do ta pushtojnë jo. Ka vetëm një rrezik. Një projekt që ka vjedhur gjithë komin shqiptar. Dhe shqiptarët duke dezertuar kanë ikur. Se dhe jo pësarisë, ka, kjo është Shqipëria. Që ka, që më duhet më botët e Ramës? Unë e di që ata, unë e di dhe jo, po e dini gjithë ju, që ata janë gjithë korruptuar. Jo të korruptuar, ata janë pjesë e projektit. Nëse ti nuk vjedhë si ata, nëse ti nuk firmos për ata, ti ikën. Pa. Shqipëria është ka një projektus, një mega hajdut, ka dhe disa pirat, ka dhe disa servila, që kanë hapur të sa portale, të sa media, që i rjoshin Ramën. Kjo është Shqipëria. Kjo është politika në Shqipëri. Që politikë tjetër ka? Më thuaj një koncept politikë këtë. Nuk drejtohet një vënd këshu. Nuk drejtohet një vënd në këtë loj papërgjeshmërie. Ju folët që i surprizoj, ministrat që në fakti lëvizi, po kështu në fakt më pak e surprizuar aty u dukë se ishte kryetarja aktuale e kuvëndit të Shqipërisë, Spiro Palli. Mendoni se do tjetë problematike me opozitën? Spiro Palli e kam fjallën për drejtimin e seancave, ajo koha që ju gjithmonë diskutoni se mungon, dhe për teja saj qka tha që do tjetë më e përullur kërshi opozitës, Spiro Palli? U mendoj që kjo s'ka lidhje me zonjën, kjo është e gjithë vazhda e një lojë, qëko, është fatkeqësi që të gjithë shqiptarët u çuan dikur në vitet 90, 91 dhe 30 të gjithë së bashku e duam Shqipërinë si Europa. Është një fatkeqësi e madhe, unë nuk e di ku çdojmë ne. Mund çdojmë sepse të gjithë i turrën politikës jo. Ne mund çdojmë dhe si shoqëri. Sepse doli zëvendës kryeministri i Shqipërisë, ish zëvendës kryeministri, kushdo qoftë ai. Ai ka qenë një lumë i afërt. Ai ka menaxhuar fonde, ka qenë ministri i financave, njëri shumë i rëndësishëm. Dhe tha që këtu problemi në ceratorve mund shkoj deri në 700 milion euro. Nuk u çua asnjë njeri. Ja që nga opozita e keq, ja nuk bën opozita. Nuk bën, nuk bën. Po t'jeni të sigur që në vëndet tjera, kryeministri do kishte ikur me vrap. Do kishte ikur si në revolucionin francez me vrap, do kishte rrëthuar të shpia. Nuk u çua njeri. Dhe unë kam përshtypje që ne si shoqëri, do t'a themi këtë gjë, kemi probleme të thella demokracie. Mbase ne zgjedhim më të lehtë, nuk e di. Dhe më vjen shumë keq që ne sot jemi në mes të Europës dhe jemi shumë larg Europës. Atje të rasti i QSUT-s është një rast i trisht. Unë kam thënë një, do të rithem pak për kohë. Unë kam pasur përvojën me timat atje. Sepse për para se t'isha deputet. Po ti ke këtu ministra e kryeministra që duhet të shkojnë në spitalet e shtetit, shkojnë të gjithë, unë Austria, unë Itali, operohen jashtë. Dhe atje është një ferri vërtet, atje s'ka ilaçe. Ati e një smur me kancer, jo për fajtë mjekve mërë. Se këta e qërë bëjnë, këta e spinojnë, se në stalarë. Sistemi gjithi. Merë me ca mjekë. Po bravo, sistemi gjithi. Mafia i lacheve, kalon dhe mafia në kokainës. E ku, mi një popull të shkretë të varfër, të coptuar, të rënuar, për të shëruar të afërmi të vetë. Plus, dikush është i smurë me kancer, i pëson një traumë, se është një smundje shumë e vështirë. Shkon dhe ati pëson një traumë të dytë. Po pse, aty u fol një fjalë për shëndetësirë në kongresin e partisë në pushtet.
Ku ishte koncepti për shëndetësinë? Ky është kongresi politik. Ç'më duhet mua se i bëri batuta ai thaurin, këto janë sa lëpirje, sa jarga, sa neveritë mbaje. Kongresi vjen me logon Shqipëria 2030. Ore, dëgjoj, këtu në këtë vend nuk kanë çudi të madhe, unë se shikoj fuqi këtë. Unë shikoj se e kam thënë në parlament dikur kur ta thoshim ne një parti socialiste ne fitojmë. Çdo parti dhe socialiste dhe demokratike ka fituar kur në Shqipëri mund varfërinë, kur në Shqipëri mund padrejtsinë. Kjo është fitoria politike një force politike. Po këtu kanë një koçi zoti që bën të tenëqe ti ganë dhe ne dim pushtet e vrarë lidhën shqiptare. Nuk kanë çudi në këtë vend. Unë them që e mira është elitare të vinë koncepte, të ketë debate. Mas 32 vjetësh demokraci ne kemi një njerëz dhe sa fëmijë të vegjël që i thurin lavdë atij, meqë që than rrofsh sa malet. Ti e drita. Ti e fjalën për atë që ta do jeni pasardhëse e Partisë Socialiste. Po jam unë se kam ato të shkretën, jo, po unë kam. Jo, mirë pra mirë, kam për rastin. Po pse mendoni ju që a ndodhin diku tjetër në Ballkan këto fjalë? Po këto janë turma. Zonjë nderuar, ne kemi 32 vjet proces demokratik, shumë turp. Po pse çfarë pat për turp aty? Promovimi i një të reje që është lëpirja e akademisë politike të Partisë Socialiste. Çfarë akademia politike? Çfarë akademi? Akademia politike ka koncepte politike. Çfarë dëgjove që të thosh që ti shpëtove Shqipërinë? Po kush i ka thënë Enver Hoxhës 35 vjet sa jetoi? Që ti je drita, ti je fanari, ti me shpatën të koka atu një tjetër, sa këto male, sa këto shkrepe, për këto kemi nevojnë. Atje ku duham të shkojmë ne, kryeministit i turën të gjithë, pra duham të shkojmë bashkimin Europian. Në bashkimin Europian, kryeministi ka frikë nga partijakët e vetë, ka frikë nga populli, ka frikë nga mediat dhe ka frikë nga institucion. Se unë duhet të qëndroj edhe pak me analizën e emrave, jo për të lënë jashtë vëmendjes pjesën e shëndetësisë dhe skandalit onkologjikut, se me të vërtet është një qështje ku duhet thelluar, duhet folur shumë, por s'mund të bëjmë vetëm në këto 25 minuta. Qëndrojmë pak edhe tek pjesa e ministrave. Një vit në kryet dikasterit brëndshëm ta ulan.